Në 24 korrik, Ilir Meta do e lërë zyrën presidenciale dhe do i rikëthet jetës politike. Në 5 vite të mandatit të ti, Meta pjesën dërmuese e pati në përbalje dhe betej me majorancën socialiste. Betejat e ti ishin juridike dhe politike. Meta është presidenti që i ka këthyër parlamentit më shumë ligje, 71 të tila, nga të cilat vetëm një është marë parasysh nga kuvendi. 66 dekrete janë rëzuar, 6 ligje janë pranuar pjesërisht, ndërsa një ligjë nuk është shqyrtuar ende. Përveç kësaj, meta do të mbajt mend edhe për aktet e ti që asë një president nuk i kishte bërë më parë. Meta nuk dekretoj një minister, është dekretoj datën e zgjedeve lokale dhe thiri një protest kundër qeveris. Ilir Meta është gjithashtu i vetëmi president që u shkarkua nga parlamenti dhe që lirimin nga detyra ushtarake të pasarëci të ti e bëri me një dekret të firmosur jashtë Shqipëris. Vendin e ti do e zërë Bajram Begaj, ndërsa vetëm një dit më vonë, më 25 dhe pesë i ka thirur konventën komtare, ku pritet dhe rikëthimi i politikanit i gjërmeta.